Gjykata administrative e qytetit të Durrësit e ka shtyrë për vitin tjetër marrën e vendimit për projektin Velera. Në seancën e zhvilluar, sikurse u bë me dije nga kryesues të shoqërisë civile, ekspertët kanë relatuar faktin se projekti fillestar i Velerës e ka cenuar trashëgiminë kulturore të Durrësit. Lidhur me këtë seancë gjyqësore, e cila është dhe nënta e radhës, avokati i shoqërisë civile Mirela Jorgo ka bërë me dije. U shty seanca sepse u kërkua që un kërkua kohë të studiohet ekspertiza nga ana e tre ekspertëve, pavarësisht se pati edhe një lloj debati në lidhje me CV-n e këtyre ekspertëve, ekstraktin historik, kur e kanë nisur punën, kanë patur eksperiencë me vepra të tilla kaq të rëndësishme publike më përpara. Gjithsesi mendojmë që në datën 9 janar do jetë seanca në të cilën do të shqyrtohen gjithë prapësimet tona, kundërshtimet tona apo sugjerimet tona në lidhje me ekspertizën. Ndërkohë na është lënë data 9, do të thonë 29 ditën e premte për të pasqyruar gjithë pretendimet tona në lidhje me ekspertizën. Mendoj që projekti Velera është plotësisht në kundërshtim me ligjin dhe ne këtu insistojmë fort të meren penalizimet në lidhje me këtë ndërtim të palishëm, pasaj të kalojmë me kismet, kur i thonë, të kalojmë në ndryshim projekti që kanë pretendimin bashkia e Durrësit dhe që po insiston fort të thonë të kemi ndryshim projekti me që ne kemi bërë këtë llogaritje. Punimet për projektin Velera nisën 13 muaj më parë në lulishën para drejtorisë së portit dhe në afërsitë të Torrës Veneciane. Reagimet kundru finalizuan me një padi të shoqërisë civile pasi punimet në zorën e dritë objekte arkeologjike të disa shtresave që u përkasin civilizimeve të vjetra të Durrësit antik.